Për këtë çështje apo jashtë? Për procedurë, faleminderit. Zonja drejtuese seancës, besoj që pas këtij akti të largimit të gjithë deputetëve të opozitës parlamentare, besoj që në emër të shumicës më duhet të shpreh disa konsiderata, sepse pothuajse jemi kthyer në të njëjtat kushte që kemi qenë para 18 muajve, kur Luli, më falni, Saliu i pari, pastaj Luli, Monika, largoshin në mënyrë permanente të shpesht nga seancat parlamentare për të kushtëzuar votën e tyre për votime të rëndësishme që kishin bënë me reformën drejtësi kryesisht. Dhe vedia e kësaj opozite parlamentare ishte pikërisht ndarja nga ajo qasje dhe unë gjithmonë e kam mbështetur dhe kam falenderuar opozitën parlamentare e cila në mënyrë të vazhdueshme kam mbështetur me votë reformën në drejtësi. Prandaj unë nuk e kuptoj, realisht nuk e kuptoj çfarë kërkojnë. Çfarë kërkojnë me këtë largim nga parlamenti për aq kohë që këta bëjnë presion duke ikur. Luli nga jashtë parlamentit bën presion që parlamenti të votojë marrëveshjen. Ndërkohë Luli kërkon takim jashtë godinës. Këta kërkojnë takim brenda godinës. Tani pyetja është, po mirë, dakord, po kjo partia që unë përfaqësoj ka drejt kjo të kërkojë ndonjë gjë apo vetëm ju mund të kërkoni? Ju kërkoni kodin me komisioner partie, këta e kërkojnë kodin pa komisioner partie, Odiri thotë kodi duhet të jetë me komisioner të depozuar, ju kërkoni listat hapura, ne ua kemi thënë trot që listat nuk janë tabu për ne, mund hapen, por nëse hapen, pa dushim që ka disa regula dhe disa norma dhe disa kushtesh bashkëshoqëruse, sepse gjithë e dim, nëse hapim listat, fleta e votimit bëhet, nëse është ky sistem si që është, fleta e votimit bëhet një libër me 100 faqe. Ku duhet hapish kapitullin për gjithë koalicionin, ju lutem, zoja kryetare, dhe pastaj duhet gjesh edhe faqen ku është partia që ti preferon. Prandaj, këto janë të gjitha të ndërlidhura me njëra tjetërën, por ju lutem, kjo histori që ju bëni kushte duke ikë, ata ven kushte duke bërtit, ju bëni kushte, ju vini kushte për të mos votuar një marrëveshje që unë bie dakord. Kjo marrëveshje nuk është një marrëveshje që është më e mira, por në kushtet që ishim, ishte një marrëveshje e cila na garanton që ne të diskutojmë, nuk jemi në kushtet dhe duhet ta bëj shumë qartë. Kush mendon që mund të na bëj presion, flas për opozitën jashtë parlamentit apo ju që ikët opozita brenda parlamentit për marrëveshjen apo për marrëveshjen me ju, ta harroni, sepse ne kurse si kur nga bojkoti nuk jemi as surprizuar, as nuk vendosim nën presion. U a tham shumë qartë, ne do të vijojmë komunikimin në komision të ligjeve për të diskutuar, për të gjetur zgjedhjen më të mirë të mundshme për një hapje të listave, ndoshta jo të plotë si një hap parë, sepse për mua ajo që është më rëndësishme kur bëhet fjalë për hapje listash, si të garantoj që kuvendi i ardhshëm të ketë sa më shumë barazi gjinore dhe sa më shumë gra zonja në këtë sallë, në pjesë të sallës. Prandaj temat tuaja që nuk prekin marrëveshjen e 5 qershorit, ne jemi të gatshëm të vijojmë të diskutojmë, ua thash edhe kur ishit këtu, do të vazhdoj t'ua them, dhe ndërkohë për çështjet e tjera, puna e kuvendit duhet të vazhdojë. Prandaj thirrja ime është që opozita parlamentare të rikthehet në parlament, sepse nuk i bën nder, ka dëshmuar një vit e gjysë që ka qenë komplet qasje tjetër nga historia e bojkotit. E mirë kuptoj arsyen në kuptimin e një
presioni për treguar që majoranca nuk i ka mundësit për ta kaluar vetme, dhe ne prandaj jemi munduar që të gjem gjuhën e përbashkët me gjitha palët, marveshje me opozitën jashtë parlamentit dhe një komunikim në kuadrin parlamentar për sa i përket gjetjes së një zgjidhje edhe për kërkesën për hapjen listave e theksoj. Për ne nuk është tabu t'i hapim, por të gjem gjitha modalitetet në mënyrë që kjo hapja të shkojë në dobi të procesit shumë transparent dhe shumë demokratik të formësimit të parlamentit të ri që do dalë nga këto ndryshime kushtetuese. Faleminderit.